Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti nga Dibra konfirmoi se opozitarja shqiptare mbetet të përkushtuar që në Maqedoninë e Veriut të zbatohen marrëveshja e Ohrit dhe marrëveshja e Prespës, si dhe të ruhen marrëdhënie të mira me shtetet fqinje. Asgjë s'mund të realizohen nga projektet anti-shqiptare në këtë vend. Vdiqën kohrat kur shqiptarës shkileshën e u merresh të shpirti me helmet. Ne duhem ky shtet të ketë demokraci, në këtë shtet të funksionojnë marrëveshjet si e Ohrit, e Prespës, marrëveshja për fqinësi të mirë. Gjatë kuvendit zgjedhor në degën e BDI-s në Dibër, Ahmeti kujtoi se Vleni tregoi se është i pafuqishëm për të realizuar të drejtat e shqiptarëve. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Histria Miskovski, konfirmoi se nuk do të ketë ndryshime në radhët e koalicionit qeverisës. Ai deklaroi se i ka emrat e kandidatëve për ministra nga koalicioni Vlen-Znam dhe se janë të pranueshme për të, por nuk dëshiron t'i bëjë publike përpara se t'i bëjnë ato vetë partit. Po i ka me emrat e ministrave të Vlenit dhe Znamit, do t'u lë atyre t'i njoftojnë, për mua janë rregull ato emra që i kanë propozuar, tha kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Rajoni. Certifikimi i rezultateve të zgjedhjeve të 7 qershorit vijon të mbajë zyrtarisht të bllokuar negociatat për krijimin e qeverisë së re. Kryeministri në detyrë Albin Kurti pas prezantimit të raportit përgjithshëm vjetor mbi inspektimet 2025, organizuar nga Zyra e Inspektorit të Përgjithshëm, konfirmoi se gjithçka do të nisë pas zyrtarizimit të rezultatit. Pari duhet ta presim certifikimin e rezultateve, certifikimi i rezultateve duhet të pres për trajtimin e ankesës. Dhe më pastaj ka humbur kohë të kemi komunikimet dhe diskutimet. Ministri në detyrë e industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë dhe inovacionit Mimoza Kusare Lila shpreu shqetësimin se deklarimet individuale të deritanishme vetëm sa e kanë vështirësuar procesin e bisedimeve pas-zgjedhore. Sipas saj, deri më sot nuk ka pasur qëndrime zyrtare të partive politike me përjashtim të aleancës, ndërsa theksoi se pas certifikimit të rezultateve duhet të nisin bisedimet institucionale. Në besoj që në momentin e certifikimit të rezultateve duhet filloj komunikimi zyrtar, me qëndrime zyrtare. Në rastin tonë është drejtuesi i partisë më të madhe koalicionit, kryeministri Albin Kurti, në pozicione tjera janë kryetarët e partive, cilët do duhet të prezantonin qëndrimin zyrtar të partisë, por edhe të grupit të deputetëve që ata kanë. Për shkak se është situata pak më e komplikuar se sa në zgjedhjet e kaluara, kur sot nga një grupim parlamentar ose nga një subjekt politik ka 2-3 qëndrime. Kjo po e vështirëson shumë edhe do ta vështirësoj konstituimin e institucioneve apo një dakordim në mes të subjektit fitues të zgjedhjeve dhe partive tjera. Duke komentuar kushtet e vendosura nga Aleanca, Kusare Lila tha se projekte zhvillimore diskutohen përmes programit qeverisës dhe jo si parakushte politike. Sa i përket në veçantë këtij projekti, i cili është politizuar tepër shumë, as kujna nuk besoj që i bën ndër, e as bashkëpunimit apo raporteve tona me Shtetet Bashkuara të Amerikës, nëse projektet strategjike apo resort të si që është energjia shfrytëzohen për betejë të brendshme politike. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Valdrin Pietri prezantohet si drejtori i ri i Agjencisë së Trajtimit të Pronave në Shqipëri nga Ministri i Drejtësisë Toni Gogu. Në takimin me stafin e institucionit, Gogu vlerësoi rolin e agjencisë si më të rëndësishme në administratën publike dhe u kërkoi punojësve të rrisin ritmin e trajtimit të dosjeve dhe të vendosin objektiva të matshme për shqyrtimin e tyre, duke theksuar se pas çdo kërkese qëndron një familje që pret një përgjigje nga shteti. Ministri kërkoi më shumë transparencë në mënyrë që çdo qytetar të mund të informohet për ecurinë e dosjes së tij, ndërsa vuri theksin dhe tek integriteti profesional dhe respekti i njëjtë ndaj të gjithë qytetarëve. Më shumë koordinim institucional, time financiare si dhe një politikë penale më efektive është thirrja e kreut të SPAK mbi luftën kundër krimit zgjedhor. Gjatë raportimit në Komisionin e Posaçëm Parlamentar për Reformën Zgjedhore ku u diskutua për efikasitetin e masave penale në procesin zgjedhor, Klodian Brau këshilloi hartimin e një strategjie kombëtare për parandalimin, identifikimin dhe hetimin e krimit zgjedhor. Nga përvoja e vitit 2025, SPAK-u vlerëson se reforma zgjedhore duhet të prodhojë tre rezultate konkrete. Së pari duhet të vlerësohet hartimi i një strategjie kombëtare për parandalimin, identifikimin dhe hetimin e krimit zgjedhor. Përvoja tregon se krimi zgjedhor nuk është çështje e një institucioni të vetëm dhe nuk trajtohet vetëm nëpërmjet reagimit penal pas kallëzimit.
Ai kërkon një qasje të integruar ku parandalimi, monitorimi administrativ, raportimi qytetar, verifikimi policor, hetimi penal dhe kontrolli financiar të funksionojnë si pjesë e të njëjtit mekanizëm institucional. Ndër të tjera, Brau vlerësoi task forcën me SPAK, KQZ-s dhe Prokurisë së Përgjithshme dhe në këtë kushte kërkoi përfshirjen edhe të Policisë së Shtetit dhe Agjencisë Inteligjencës Financiare, me institucionet e tjera që kanë rol në verifikimin e indicjeve dhe gjurmimin e burimeve financiare. Protokolli bashkëpunimit ndërinstitucional duhet të kalojë nga instrumenti përkohshëm për një cikël zgjedhor, një mekanizëm të qëndrueshëm dhe të përhershëm të normuar me ligj. Ky mekanizëm duhet të përfshijë jo vetëm SPAK-un, Prokurinë e Përgjithshme dhe KQZ-n, por edhe Policinë e Shtetit, Agjencinë e Inteligjencës Financiare, si dhe institucionet e tjera ligjzbatuese që kanë rol në verifikimin e indicjeve, në gjurmimin e burimeve financiare dhe në dokumentimin e rasteve. Një tjetër pikë ku SPAK kërkon ndërhyrje është politika penale për krime zgjedhore, duke kërkuar ashpërsim të dënimeve. Duhet të vlerësohet rishikimi i politikës penale për format më të rënda të krimit zgjedhor. Kjo nuk duhet kuptuar si një rritje mekanike e dënimeve për çdo rast, por si nevojë për të vlerësuar nëse marrëzhet aktuale të dënimit janë të përshtatshme kur veprat penale kryhet në bashkëpunim apo kur kryhet më shumë se një herë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.